Çorërsimi keni për planin e qeverisë për të rritur çmimin mbi fashën e 700 kWh në muaj. Ndërkohë që dim për shembull që çmimi i energjisë, ta filloj me zotin Bojaxhiu ndoshta këtë, dim që çmimi i energjisë ka qenë gjithmonë i subvencionuar në Shqipëri. Kjo mas tregon çfarë? Mungesa burimesh financiare nga ana e qeverisë, dorëzim përballë një krize, çfarë? Po pa dyshim që duke u rritur çmimet e tregut edhe duke energjia duke u bërë një çështje le të themi shumë e rëndësishme ekonomike, qoftë për ekonominë e një vendi, qoftë për xhepin e një qytetari thjesht, pa dyshim që rishikimi i strukturës së çmimeve të energjisë elektrike është me shumë vend. Megjithatë, unë doja të theksoja që nuk është e drejtë dhe e ndershme për qytetarët që qeveria të shikojë vetëm rishikimin e çmimeve, pa parë se si është administruar kompania, sidomos në këtë rast OSHE-ja, do thoya specifikisht, si është administruar. Janë investuar këto 6 vite rreth 600 milion dollar në total për të përmirësuar rrjetin e shpërndarjes. Ku janë rezultatet? Se janë bërë tenderat me korrupsion, me nepotizëm etj. Ne sot kemi humbjet më të mëdha në gjithë Ballkanin dhe gjithë Evropën. Akoma vazhdim të kemi. Sikur këto investime që janë bërë, të ishin bërë realisht ashtu siç duhet, ne minimumi do ishim me humbje sa që kanë vendet fqinje, Kosova, Malizi apo Maqedonia. Sikur neve të kishim humbjet si Malizi, Shqipëria sot në një vit normal, jo sot, po duhet të thonë në një vit normal, mund mos kishte nevojë fare të bënte import. Dhe nëse do bësh import, atëherë s'ke nevojë të bësh këtë rishikim drastik të çmimeve të energjisë elektrike. Domethënë duhet të them që në situatën ku jemi sot, mund të ketë vend për të parë dhe për të rishikuar çmimet. Por do ishte pa drejt për qytetarën që kjo të bëhet pa marrë masa ndaj atyre që janë drejtor, antar bordi e të gjithë tjerë, të cilët kanë gjithë këto vite që kanë përgjegjësi për ku pse kemi arritur në këtë pikë. Doni të shohë diçka? Është shumë e saktë, është shumë e saktë. Dgjoj, qytetarët patjetër që duhen ndihmuar, që duhen adresuar këto kriza me disa masa duhen adresuar. Por janë dy elemente që do thoja, një është shpreha tradicionale popullore, ti varësh ujku të mëlçit në qafë, nuk ka sens. Tu ka lekë që po investohen, pa korrigjuar keq menaxhimin e entiteteve, të cilët kanë patur në dorë menaxhimin e gjendjes energjetike në Shqipëri. Situata me keshin ka qenë skandaloze, këtu në emisionin tuaj e kemi diskutuar këtë gjë më parë. Menaxhimi i kaskadës Drinit në një vit ku prurjet ishin prurje rekord, ku Shqipëria prodhoi më shumë energji se konsumi që pati, dhe ne përfundojmë në një krizë, deri sot e kësaj dite nuk ka një shpjegim për të dhe nuk ka njerëz përgjegjës për të. Kështu që të vazhdosh dhe të mbash të njëjtët element nuk ka kuptim. Është dhe shpreha tjetër, kishte një diferencë kohore shumë të vogël mes një deklarate nga kryeministri që nuk do ketë asnjë rritje të çmimeve të energjisë dhe deklaratës së radhës që do rriten çmimet e energjisë. Pse do rriten çmimet e energjisë? James Carville ka qenë një analistët politikë dhe dikush që ka ndihmuar shumë me fushatën e Clintonit, që ka thonë një diçka që ka ngelur në histori. It's the economy, stupid. Nuk bëhet me PR ekonomia. Faktet janë fakte. Ato çmime duan rritur sepse ka një krizë që është keq menaxhuar, ka burime që janë keq menaxhuar dhe tash i pasojat i vuajnë qytetarët. Shkaq që thjesht. Profesor, doni të thoni diçka në këtë pikë? Po, un kam qenë antar i entit rregullator të energjisë, edhe ne kemi patur një situatë ngjashme me këtë, kemi patur një prag që ka qenë te 300 kWh, që ka patur një çmim më të ulët, dhe pastaj pjesa tjetër kishte çmimin më të lartë. Dhe kjo në thelbin e vet bëi për të demotivuar njerëzit që ta kalonin këtë fashë. Edhe e kishte një farë impakti, po në mënyrë të padiskutueshme menaxhimi i sistemit është pjesë kritike. Edhe kjo ka qenë në vijimësi gangren e sistemit. Situata është pas një diskutim shumë kritike, se si është vetëm se është shqiptare, për është mbarë europiane, për ndoshtë edhe mbarë botërore. Për pasoj, ka nevojë të merren masa. Ajo që shikoj unë me shqetësim është e para që kush është impakti asaj në gjendje familjes shqiptare të përballojë një nivel të tillë. Problemi i dytë është që në kohën që ka qenë fasha me 300 kWh, në fakt ka patur abuzime ose mënyra e menaxhimit të sistemit ka qenë shumë komplekse, sepse ata që veni bëni faturimet, bëni shumë manovrime me kohën e matjes të matësave, faturimin, kishte periudha që i linin më shumë që të kalonte dhe të faturonin më shumë, kishte momente të tjera që e mbanin, dhe në qoftë se një fashë tillë do të vendoset, pa dyshim që kjo do të bëjë më kompleks dhe më vështirësisht të manaxhueshëm, dhe të mos harojmë që tashmë nivelet e humbjeve janë
të konsiderushme, kështu që kjo mund të krijojë një dritare. Nëse do jeni gjendje ta menaxhojnë, aq më mirë.